Shumë musliman edhe muslimane besoj që e kanë lexuar Kur'anin në këtë Ramadan, Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Tash vjen pyetja, a duhet me ba duan e hatmes apo nuk duhet me ba? A ka dua të hatmes apo s'ka dua të hatmes? Jo më një mune i bi ka gjë trup edhe qartë, me gjithat ka njëherë në shkojnë pak minuta Allah në letësoft. E para, nuk ka dua të hatmes që është e njohën si duaja e hatmes duhet me lezu që da. A ka? S'ka dua. Të man, ka dua që e kanë shkru njerëzit, e kanë thur njerëzit, ama nuk ka dua që është për cilë për Rasulit a.s. që kjo është duaja e hatmes. E qartë kjo? Nuk ka. Tjetra, a kanë ba musliman dua të hatmes? Edhe nëse kanë ba, qyshe kanë ba? Musliman të parë kanë ba dua të hatmes. është për cilë për njarët muslimanve që kur e ka lezu Kuranin, i ka mbledh familjen e tina edhe ka bë dua edhe familja e tina i kanë thënë amin. Kjo është ajo që ka ja preferoj krejt muslimanve. Nëse ti, vllavi jon, ose ti, nana jon, motra jon, e ke lexu Kuranin, atëherë mblidhni familja ju edhe lutni, edhe ti njani lutet edhe të tjerë thonë amin, që kjo është më e mira. A duhet me qu në xhami me lexu imami në sala, tu fal? Tu fal në saleh me lezu, ka Arab që e bajnë, nuk ka kur far argumenti, bile bile, nuk i preferuat kur kojna, por shkak se ka mundësime të prish saleh, por shkak se kështu një diçka që nuk është pjesë e namazit. E qartë, do man, tu fal, me ba doa në hatmes, nuk ka kur far argumenti. Nëse dikush e qënë doa në hatmes në gjami, e letë zënë hoxha, letë e letë zënë hoxha që atje. E jam ja është musliman, nuk ja kësha preferu as vlau ton hoxhës me lezu, po as ty mi a dërgu atë letrën e mi thonë bama një doa të hatmes. Doaja musliman duhet me kanë prej zemrës, jo prej hoxhës, jo prej imamit. Doaja nuk kryn punë e kërkojna, doaja kryn punë e zemrës. Do më thonë, ti e ke lezu Kuranin, ti bane doan me familjen tane, lutu për vete, për muslimant, për mbarësi gjithmonë, ama me dërgu, e vishë të dërgajt një hoxha dhe japin një 20-30 euro dhe malban doan, kjo nuk është doa, ma musliman, kjo është, Allah në arrujt, edhepse nuk pa akuzoj kërkan, nëse dojnë, lëtë e bajnë, e njëni ato temën, unë e thamë gjithmonë që ato që ka kemë argument me thanë, ajo që ajo preferoj për fund, me ba doan hatmes në shpia të ju, nëse doni me ba. A kemë gjina nëse se bajmë? Jo, musliman, jo. Ski gjina, e ke lezu Koranin, elhamdulillahi rabbil alamin, lezu edhe njëherë Koranin, lezu edhe njëherë Koranin, ajo që ka njëhet për muslimanëve të mirë, kanë lezu shumë Koran, do me thanë, bjarë zakoni shumë. Me pakon dhe qka që gjithë qyshe kanë bo, ishka në njofë në shumë të muslimanët, po është që na këto gjenerata që kanë arë tashti na, ka njëherë po më nohëmi mjaftof aty në të parve, me dhe me na bojmë edhe bojmë. Allah në rujtë në një mofë gjithmonë.